Kronika jonë problemore është ndalur në hapësirat mes pallateve në lagjën Jani Vrua, dikur ambiente shlodhëse jo vetëm për të rinjtë, por edhe për të moshuarit, sot ato janë pothuaj të shkatëruara. Banorët kërkojnë jo vetëm rikthimin e tyre në normalitet, por edhe ndriçim. Pranë stacionit të lagjes 30 vjetori, pas pavatit që është pjesë e lagjes Jani Vruho, gjendet një lulishte në të cilën kalojnë kohën e lirë me 10 banor dhe kryesisht moshat e treta dhe fëmijët, të cilët kalojnë kohën e lirë duke u argëtuar gjatë orëve të ndryshme të një dite, por zakonisht edhe gjatë mbrëmjeve. Sot jemi informuar nga vetë drejtuesit e drejtorisë së mirëmbajtjes dhe gjelbërimit në bashki, si dhe nga punonjësit e saj, se disa persona të papërgjegjshëm kanë abuzuar me pronën publike duke e shkatëruar atë dhe duke sjellë dhe shqetësime tek banorët e zonës. Ata me të drejtë kanë kërkuar pranë të vëberatit, që jo në të gjitha rastet duhet të mbajë përgjegjësi kjo drejtori, e cila së bashku me punonjësit e saj janë duke u përgjigjur maksimalisht kërkesave të qytetarëve për një ambient sa më të pastër dhe gjelbërues. Por në rastin konkret, ka dhe barbari të këtij voji që pëndiqni në ekranin ton, ku njerëz të papërgjegjshëm kanë thyer dhe prishur stolat e parkut në mes të lagjes, si dhe kanë dëmtuar ndriçimin aq shumë të nevojshëm në orët e mbrëmjes. Ja si shprehet një banor të cilën e kemi pyetur për këtë rast. Përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë problemi keni këtu? Ja, nuk kemi drita. Erdhën ata një ditë, kanë vënë vetëm dy llaba, një këtu dhe një atje në tutje. Edhe këto stolat, disa herë u kemi thënë, nuk kemi trasa. Unë kam kontaktuar sot para dite me drejtuesit e drejtorisë që mbulon pikërisht mirëmbajtjen e stolave këtu dhe janë ankuar edhe vetë qytetarët, thonë që ka qytetarë të pandërgjegjshëm të cilët kanë shkatëruar këta stola. Dhe pa tjetër së pandërgjegjshmit i kanë bërë. Se nuk kanë kujdes, nuk i kanë thyer. Ja, këto kanë ndodhur në orar gjatë ditës apo në darkë? Po në darkë pa tjetër, se gjatë ditës i shikojnë edhe i flasin, po. Është një problem për juve kjo, do më thënë, kur nuk keni kushte këtu që si banor? Problem, është se dalim nga shpia, s'kemi ku të rrim, do ulemi në përstola, s'ka ku të ulemi. Ja, ti përshëmë nuk rrim dotë, se një drasër. Po përveç stolave, diçka për ndryshimin e thate dhe pak më parë, sa ko keni pa ndryshim në këtë ambient këtu? Ka shumë, pa ben, 2-3 muaj, po mos më shumë, erdhën ata, kanë ven vetëm 2 lamba. Këto e në të pa mjaftushme, besoj? Një atje dhe një këtu. I paguajmë, se e ja paguajmë, i kemi në fatur ato, do t'i paguajmë. Po të pak të në t'i kemi ndryshimin, se dhe mas ato ande s'ka fare.